Qindra shqiptar nga Kosova, Maqedonia e Veriut dhe Malizi, të veshur me simbolet kombëtare, kanë festuar 110 vjetorin e pavarësisë në Vlorë. Ka marrë sa 10 vjet kum qenë. Këtë ditë është madhore, këtë ditë historike, mujë nëndorë, është një ditë historike dhe mujë historike, që është në nëngjarët më të rëndësishme historike kom i shqiptarë, që pasërojnë thesari historisë kombëtare. Mas 10 vjet jemi këtu. Ne jemi një delegacion nga, do të jemi nga Kosova, kemi qenë edhe për 100 vjetorin. Në këtë ditë historike për vendin ton, është organizuar dhe një panajir. Portreti Ismail Qemalit i punuar me dru, apo dhe Shqiponja, janë gëdhëndur nga artizanët Duarart Vlonjat. Punimet me simbolet kombëtare, ata i kanë ekspozuar tek Sheshi Pavarësia në Skel. Me kënaqësi kena hapur nga ulqini, është prandaj personalisht për mua ishte hera e parë që kam marrë në Vlorë. Jam shumë i befasum dhe në mënyrë tjetër jam shumë edhe i gëzuar dhe i emocionum për këtë rast. Jam shumë pra befasum duke parë gjithë këto artizanate. Artizanët tregojnë se këto ditë blerësit më të shumtë janë shqiptarët nga Kosova, Malizi dhe Maqedonia e Veriut. Shumë nga ata nuk largohen nga Vlora pa marrë një kujtim me vete. Un kam si disa punime që të paktën i përshtaten kësaj dite me tematikën epike që po të shikosh aty luftë e Vlorës. Këto janë punime të kulturë apo jo? Po këto janë bazorelief. Sot kohë buke ka goxha lëvizje dhe shpresojmë që do bëjmë edhe një shitje. Çfarë kanë qenë më shumë kosovar, të ardhur nga prerat shqiptare, shqiptar, më shumë kosovar ka, më shumë kosovar. Ata dominojnë, por që ka. Kanë fak ka alarmi ka shumë. Më shumë preferojnë gjëra të vogla, gjëra të personalizuara, dhurata të personalizuara. Në këtë panajir marrin pjesë 30 artizan, të cilët do të vijojnë të tregtojnë dhe në datën 29 nëntor. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.